fakti që sot ka një akuzë ndaj të dyshuarit për vrasje nga pakujdesia. Patjetër që mua personalisht nuk më lë shije të mirë, por keni parasysh një gjë, kjo nuk është një akuzë definitive, pra përfundimtare, jemi vetëm në fazën e masës së sigurisë. Me provat e reja mund të ndryshoj. Mund të shkojë edhe vrasje me paramendim, mund të shkojë edhe vrasje me dashje, çka do thotë? Fakti që ka dhe kryeministri është më duket e patolerueshme në një vend normal dhe demokratik që kryeministri i vendit të thotë dëgjose prokuroria, po kush është kryeministri në fund fare? Kush është kryeministri që mund të futet në çështjet e drejtësisë? Kryeministri nuk ka pse të bëj avokatin, do duhet të bëj të policisë së shtetit. Patjetër që policia ka gabuar, nuk jam nga ata gazetarë që mund të ngrej gurin dhe ta godas policinë dhe them ata fshehen provat, se di çfarë do thotë fshehje provash, do thotë ta marrësh atë gzhojen dhe ta heqësh, ta marrësh atë ADN dhe ta shkatrosh. Po thua, policia ka gabuar sepse nuk ka bërë transparencë synore të para, s'ka mbajtur një qendrim publik. Do duhet të kishte dalë në konferencë për shtyp dhe të tregonte me prova dhe fakte. Do duhej që familjarët e Eglantin Progës të ishin ose një përfaqësues i autorizuar prej tyre të ishte i pranishëm në gjitha veprimet hetimore, pra të kishin një avokat kur është kryer autopsia, sepse motra e Eglantin Progës, motra e të ndjerit e viktimës, ka qenë avokate me profesion, është përmbaruese gjyqësore sot që ne flasim, e njeh shumë mirë ligjin. Dhe ajo mund të kishte kërkuar dhe unë inkurajoj, më vjen keq për atë çfarë i ka ndodhur, po inkurajoj ta ndjek hap pas hapi. Patjetër që policia e shtetit ka problematika. Patjetër që policia e shtetit në rastin konkret do duhet, jo vetëm në rastin konkret, por në gjitha rastet, dhënia informacioneve të pa konfirmuara, sepse dhe autori i dyshuar ka vajtur në shtëpi, ka ardhur disa orë më vonë, është vetë dorëzuar. Është vetë dorëzuar, është vetë dorëzuar, apo është arrestuar? Po, është vetë dorëzuar pra, da. Sepse ne kemi një polici të paaft, po të thuash që policia ka hequr provën dhe ka fshehur provën, do të thotë nesër ai gazetar që artikulon këtë gjë, do duhet të më gjej provën që ai polici shkoi në burg. Sepse polici nuk mund ta shkatroj provën, nëse e shkatron provën shkon në burg. Pra ajo ngjarje ka patur problematika dhe patjetër që ka nevojë për një hetim për të nxjerrë përgjegjësit. Por teoria për të ndarë polici dhe prokurori, gjykatë dhe kudiun, është një histori që nuk shkon. Policia e shtetit do duhet të ketë një normë standarde, procedura standarde se si e trajton një vend ngjarje. Ne dim shumë mirë, unë jam gazetare, ne kemi vajtur me Eni Ferratin dhe kolegë të tjerë në vjetra ngjarje, nuk sigurohet vendi i ngjarjes. Kjo mbase nuk bëhet për të shpëtuar dikë, bëhet nga paaftësia. Por paaftësia dhe fshehja e provave konkrete, pastaj sot që flasim, do duhet të konfirmojë policia e shtetit dhe prokuroria, grupi i hetimit, cili është motivi i kësaj ngjarje. Sepse ne jemi përpara disa pretendimeve që i është kërkuar gjyroja ditore e Rumbullaku tha nuk ka moje me njëri tjetrin, pra, nuk ka lidhje. Rumbullaku ka thënë këtë, po Rumbullaku nuk është prokurori i çështjes. Zoti Rumbullaku është titullari, është njeriu numër 1 në policinë e shtetit. Administron në një farë mënyrë, është kreu i policisë së shtetit, por nuk është njeriu që formulon akuzën. Pra, herët për dalë në qendrim. Absolutisht shumë herët për të dalë në një qendrim. Absolutisht që po. Prokurori do duhet si që parashikon procedura, sepse sot viktimat në procesin penal apo dëmtuarit nga procesi penal kanë të drejtë të marrin një avokat, familja ka të drejtë të kërkojë një avokat dhe avokati të ndjek hapasapi të gjitha etapat e kësaj ngjarje të rëndë. Sa i përket urgjencës kombëtare, dëgjoj Ilir, se shumë e turpshme.